Rusia dëshiron të rrisë prodhimin e Sputnik V edhe në vendet e tjera jashtë saj. Kështu u shpreh zëdhënësi I Kremlinit pas publikimit të rezultateve pozitive mbi produktin në revistën shkencore The Lancet. Javën e kaluar, në mes të kritikave për vonesën e vaksinimit në shumë vende evropiane, Hungaria u bë vendi I parë nga vendet anëtare të BE-s që miratoi vaksinën ruse Sputnik. Ndërkohë që Franca ka dërguar një mision shkencor në Rusi për të verifikuar rezultatet e vaksinës. Disa javë më parë, mora iniciativën për të nisur një mision shkencor në Rusi, në mënyrë që të shkëmbenim ide tona me grupet e punës atje. Rezultatet ishin absolutisht pozitive, pam disa publikime të cilat tregojnë për një efikasitet shumë të lartë të vaksinës Sputnik, por nuk mundemi që ta shpërndajmë atë në Francë derisa prodhuesi rus të ketë dorëzuar një kërkesë për një autorizim marketingu autoriteteve tona. Një gjë e tillë është normale, ka të bëjë me përgjegjësinë shëndetësore. Agjencia Evropiane e Barnave ka marrë tashmë një kërkesë nga Moska për t'u pajisur me një autorizim. Komisioni Evropian do t'i kërkojë Rusisë që të prodhojë vaksinën brenda BE-s, si pjesë e çdo kontrate të nënshkruar.